Të shkojë në rast se do të rifillojnë luftimet, atëherë Trumpi nuk do të udhëtojë në drejtim të Turqisë. Në rast se do të rifillojnë. Absolutisht jo. Në rast se do të rifillojnë luftimet, në rast se nuk do të rifillojnë luftimet, atëherë mund të vijë në samitin e NATO-s në Turqi. Pasi të ketë arritur këtë, pra nuk është në momentin që është nënshkruar kjo marrëveshje në Islamabad, pra në rast se kjo marrëveshje në Islamabad nënshkruhet, ardhja e Trumpit në Turqi nuk ka më asnjë lloj vlere as politike, as ushtarake, as gjeopolitike. Është thjesht rutinë. Është thjesht rutinë për të ardhur. Në rast se nuk nënshkruhet marrëveshja në Islamabad, pra nuk arrit një gjë tillë, atëherë ka vetëm një vlerë gjeopolitike për të treguar që neve vazhdojmë të jemi në këtë rajon, jemi të interesuar, vim dhe për të dhënë një mbështetje politike mikut të tij Erdoganit në zgjedhjet që do mbahen në Turqi. Që normalisht për Netanyahu do ishte lajm i keq, se jo, nuk besoj Erdogan, Netanyahu nuk besoj që për Netanyahu do ishte lajm i keq, nuk është lajm i keq për pavarësisht asaj që shihni, pra duhet kemi një parasysh që ajo çfarë shihni fasada, duke qenë se mediat shumica e tyre në mediat botërore kontrollohen nga zionizmi, ajo çfarë ju shihni në terren, pra kjo propaganda e madhe e përplasje midis Netanyahut dhe Erdoganit është thjesht teatrale, po në realitet nuk ka një përplasje të tillë që me agresionin në Gaza, pra që ka filluar genocidi në Gaza dhe tashmë me genocidin në Liban, Turqia e Erdoganit nuk e ka ndaluar asnjëherë në asnjë moment furnizimin me naftë të Izraelit dhe nuk ka ndaluar në asnjë moment as furnizimin me çfarë do lloj materiali tjetër të nevojshëm, të çfarë do lloj tregtie që Izraeli bënte më përpara direktimisht në Turqi, tashmë Turqia e ka bërë këtë nëpërmjet Qipros, pra i çon në Qipro dhe Izraeli i merr një herë në Qipro. Pra ka vazhduar marrëdhëniet tregtare edhe strategjike me Izraelin pa i ndërprerë ato në asnjë moment, pavarësisht retorikës. Retorika është mashtrim që ka bërë Erdogani. Normalisht vajtja e Trumpit atje do të thotë që po bëhet një marrëveshje për ndarjen e Sirisë dhe kjo marrëveshje e ndarjen e Sirisë nuk mund të bëhet direkt midis Izraelit dhe Turqisë, pra këto dy palë nuk mund të ulen bashkë në tavolinë që të vendosin Netanyahu dhe Erdogani, sepse atëherë kjo do të ngrinte një kundër gjithë botën arabe dhe nuk do mund ta ndanin Sirinë dhe Turqia do ta humbiste atë çfarë kërkon të marrë primatin në botën arabe, që po lufton me Arabinë Saudite kush ta marrë këtë primat në botën arabe. Dhe vajtja e Trumpit, do me thënë që Trumpi do të bëjë në këtë moment ndërhyrësin atje dhe atje që t'i bindë dyja palët të arrijnë një marrëveshje që nesër një konflikt të instiguar dhe të nxitur të marrin sa më shumë të dyja palët territore dhe të ndajnë Sirinë, sepse qëllimi i tyre është të ndajnë Sirinë. Qëllimi i Izraelit është ndarja e Sirisë në mënyrë që të zgjerimit të territoreve izraelite. Por kjo nuk mund të bëhet aktualisht në Siri asnjë veprim i tillë pa miratimin e Turqisë, sepse kjo do sillte një luftë të madhe dhe në rast se Turqia do të hynte në luftë me Izraelin në Siri, atëherë gjithë bota arabe do të çohej dhe do të hynte në luftë me Izraelin në Siri, vetëm për arsyen që Turqia mos të merrte primatin e botës suniste, sunite arabe. Dhe për këtë arsye duhet një marrëveshje midis Izraelit dhe Turqisë. Dhe kjo marrëveshje midis Izraelit dhe Turqisë duhet bërë vetëm nëpërmjet presidentit amerikan. Pra vetëm ai e ka fuqinë që të bindi Turqinë dhe Turqia të pranojë ndarjen e Sirisë, ajo të marrë një pjesë, ta të marrë një pjesë, ta të marrë një pjesë. Sepse siç thash, Turqia po lufton për marrjen e primatit. Turqia, Izraeli u mundua ta fuste në tkurth Arabinë Saudite gjatë luftës 40 ditore, pasi i propozoi Emirateve të Bashkuara që të bashkohen në një koalicion luftarak me Shtetet e Bashkuara dhe Izraelin për të sulmuar Iranin, gjë që Emiratet e Bashkuara e bën dhe i kërkoi këtyre që të fusin në këtë koalicion edhe Arabinë Saudite. Dhe kemi një telefonat gjatë atij muaji midis drejtuesit, pra emirit të Emirateve të Bashkuara, Bin Zayedit, me drejt udhëheqësit të Arabisë Saudite, Bin Selmanit, ku i ka kërkuar futjen në këtë koalicion dhe përgjigjja e Arabisë Saudite ka qenë e shkurtër, e thjeshtë: jo, sepse në rast se do ta bënte këtë një koalicion për të sulmuar Iranin, automatikisht primatin e botës sunite në këtë moment do e merrte Turqia, e cila nuk merr pjesë në këtë luftë. E qartë, e qartë. Pra këtu bëhet thjesht për interesa gjeopolitike dhe gjeostrategjike ekspansioniste të dy vendeve, të Turqisë dhe të Izraelit. Të dyja kanë interesa ekspansioniste gjeostrategjike dhe gjeopolitike kundrejt gjithë botës arabe, kundrejt gjithë botës sunite dhe muslimane. Njëra për të marrë, se të dyja e kanë për të marrë territore, por Turqia ka edhe për të marrë primatin e botës sunite dhe arabe. Ndërkohë, Dritan, siç e thamë që konflikti SHBA-Iran ka shumë gjasa, nisur nga retorika, nisur nga të dhënat në terren, që mund të shkohet drejt një paqe, edhe një konflikt tjetër ai që. shënoi një nga momentet më të rëndësishme të të paktën në në kontinentin europian, është lufta Rusi-Ukrainë, duket sikur ka ka sinjale sepse Zelenski i ka bërë një letër të hapur presidentit Putin. E para, si e lexove këtë letër, e dyta pastaj do të shkojmë tek tek ideja e një mundësie për një armëpushim afatgjatë edhe atje, meqë dhe Zelenski propozon për një takim personal me me presidentin Putin. Letra e hapur e Zelenskit i drejtohet, i drejtohet Putinit dhe Trumpit. U drejtohet të dyve letra e hapur. E para kjo letra e hapur bëhet për disa qëllime. Është një letër e hapur që të cilën e bën dhe është e nxitur nga Bashkimi Evropian, pra është Bashkimi Evropian ai qëndron mbas kësaj letre të hapur dhe të nxitur. E para bëhet për politikë të brendshme, pra Zelenski, duke qenë se rrjeti i tij i njerëzve të afërt aktualisht ndodhet nën hetim nga Prokuroria Speciale në një pjesë të arrestuar, vazhdon akoma hetimi, vazhdon sekuestrimi i pronave të njerëzve të rrethit të tij për korrupsion. Aktualisht i duhet kjo letër për të tërhequr vëmendjen, pra një politikë e brendshme për të treguar se ky është një person i rëndësishëm, i cili vazhdon akoma t'i ketë në dorë fatet dhe ky mund të përcaktojë se si do të shkojë lufta e Ukrainës. E dyta, po shfrytëzon një moment, pra një avantazh, pra këtë momentin që amerikanët nuk e kanë mendjen te Ukraina, po janë të gjithë të fokusuar te Irani. Dhe pse po e shfrytëzon këtë? Po e shfrytëzon këtë moment dhe po ta lexoni letrën, në letër përcaktohet qartësisht që në atë kohë në momentin që juve jeni të angazhuar, letra thotë në momentin që juve jeni të angazhuar në Iran dhe jeni të tërhequr në Iran, pra do do të ishte mirë që këtë ta merrte Bashkimi Evropian, pra rolin negociator që e ka pasur deri më sot Trumpi, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, midis po. ta merrte Bashkimi Evropian. Pra, dhe kjo tregon që letra e tij është e nxitur nga Bashkimi Evropian. Pra Bashkimi Evropian kërkon të zëvendësojë në këtë moment Amerikën direkt me Rusinë për t'u rritur gjeopolitikisht, sepse Bashkimi Evropian tashmë ka dalë jashtë loje. Si forcë gjeopolitike nuk ekziston më. Pra nuk u pyet për luftën në Iran, nuk po pyetet për luftën në Iran, nuk u pyet për marrëdhëniet me Rusinë, me Ukrainë, pra erdhi Trumpi tha unë bisedoj, unë i ndërpres, unë i bëj të gjitha dhe këta mbetën jashtë lojës. Pra nuk ishin asnjë tavolinë bisedimi nga ato që organizoi Trumpi. Dhe tashmë këta e kanë kuptuar gabimin që bënë që refuzuan në fillim. Dhe tashmë mundohen që këtë refuzim, këtë gabim tash ta zëvendësojnë me të tilla gjëra, me të tilla makinacione. Dhe ky është një makinacion i nisur nga Bashkimi Evropian. Dhe fakti që Zelenski në këtë letër të hapur kërkon që Evropa ta zëvendësojë Amerikën në bisedime, sepse juve s'keni kohë, juve jeni pra të marrë me atë punë, është thjesht një makinacion evropian që Evropa sërish të ringrihet, pra në rast se Evropa e zëvendëson Amerikën në bisedimet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me me Rusinë, automatikisht asaj i jep një vlerë gjeopolitike, pra e bën një faktor politik edhe Evropën në këtë botë, sepse pse e bën një faktor? Sepse tashmë u pa që faktorët kryesorë janë tre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, Kina. E qartë. Pasi kemi parë këto lëvizjet e tyre të fundit, pra Trumpi vajti në Kinë, Putini vajti në Kinë, po bëhet faktor edhe Irani, pse po zëvendësohet dhe Evropa po mbet jashtë kësaj loje, totalisht. Po, jashtë gjeopolitikës botërore. Dhe kjo është një përpjekje që Evropa të hyjë në këtë tavolinën gjeopolitike e ndarjes fateve, sepse nuk është më. E treta, një letër e tillë tregon që nuk ka më asnjë komunikim nga ai nga ato komunikimet e fshehta ose nga ato komunikimet sekrete që mbahen të hapura dhe që nuk që nuk deklarohen. Pra nuk ka komunikim sekret midis Ukrainës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe midis Ukrainës dhe Rusisë që ka pasur pra këto komunikime, linja komunikimi diplomatike. Nuk ka më, domethënë që Zelenskit i është mbyllur dera në Uashington dhe kur të mbyllet dera ti e detyrohesh të hap të bësh një letër të hapur për të tërhequr vëmendjen. Pra do të thotë që komunikimi diplomatik që ka qenë që mbahej sekret, ai që nuk publikohet, pra ku themi sekret, po ai që nuk publikohet. Po, po. Nuk ekziston më. Pra në Washington është mbyllur kjo derë për Zelenskin. Dhe po kërkon që të rifutet sërish, pra të rihapet kjo derë, po duke bërë një letër të hapur. E katërta, kjo letër tregon një dobësi totale në moment të Ukrainës, se pavarësisht se letra fillon duke treguar që Rusia është e dobët, Rusia s'ka ashtu, Rusia s'ka kapacitete, në fund pastaj kërkon të ulet tavolinë. Atëherë kur ti je fitimtar, ti nuk i kërkon atij humbësit të ulesh tavolinë. Duhet Putini ta bënte një letër të tillë, në rast se Rusia është humbëse, sipas letrës së Zelenskit. Dhe jo Zelenski që është fitues. E qartë. Pra tregon dobësi totale. E pesta është. Dhe sërish vjen Evropa në lojë. Evropa ka përcaktuar, është në bisedime dhe aktualisht jo zyrtarisht, tashmë po thuhet se doli presidenti i Finlandës, tha që unë do jem personi që jemi marrë vesh në Evropë që të bëj negociatorin ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Rusisë. Presidenti i Finlandës. Po, presidenti i Finlandës. Ndërkohë që presidenti i Finlandës është një figurë e papranueshme, pra çdo figurë politike aktuale në Evropë është e papranueshme si negociator me rusët. Është e papranueshme për arsye se janë qenë palë. Pra ti nga palë nuk mund të bëhesh negociator, nuk mund të bëhesh i paanshëm. Trumpi u pranua si negociator për arsye se Trumpi vërtet ishte amerikan, po Trumpi ka qenë kundër, është shprehur kundra luftës në Ukrainë, që kur ka nisur, që në 2020. Po, ajo ka i ka qenë qëndrimi. Po, qëndrimi ka qenë i tij dhe për këtë arsye u pranua nga rusët si negociator në këtë mes. Se nuk ishte palë si individ, pavarësisht se Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin palë. Kurse këta janë individ, pra presidenti i Finlandës e të tjerët janë shprehur Edhe me fjalë të rënda ndaj Rusisë. Dhe kjo ata i ka bërë palë dhe nuk mund të bëhen negociatorë. Dhe kjo bëhet në aspektin sepse Putini deklaroi para disa ditësh që unë do të pranoja si negociator midis Bashkimit Evropian dhe Rusisë Schröderin, ish kancelarin gjerman. Schröder. E, po. Pra Putini mund ta pranonte po, Schröderin. Po, Schröderin, tha unë do ta pranoja Schröderin. Dhe Schröderi aktualisht ndodhet në Rusi, ka vajtur në forumin ekonomik ndërkombëtar që po zhvillohet në Shën Peterburg. Në Shën Peterburg, po, po Shën Peterburg, pra, e pashë atë. Është i ftuar aty po, po. Schröderi. Por problemi është që kryetarja e Komisionit Parlamentar, që është kjo nazistja Ursula von der Leyen, normalisht që me Schröderin pra janë rival politik në Gjermani, kanë qenë rival politik në Gjermani dhe nuk mund të pranojë që Schröderi të përfaqësojë sepse humbet vlerat kësaj dhe kjo do të dërgojë një person që e kontrollon kjo dhe jo një person që nuk e kontrollon dot kjo. E qartë. Prandaj edhe kjo letër ka ardhur këtij dhe kjo letër pastaj ka ardhur edhe në një moment tjetër. Dje kur është publikuar kjo letër, po dje ka filluar forumi ekonomik botër ndërkombëtar në Shën Peterburg dhe po dje është sulmuar Shën Peterburgu nga Ukraina me drone. Është sulmuar po, dje me dron. Sulmuar dje me dron nga Ukraina Shën Peterburgu. Dhe në rast do na ndihmojë regjia me disa harta që kam sjell. Po, regjia janë ato hartat që nisëm në fillim. Po, me ato avionët që tregojnë, ja, këto harta dhe kjo harta tregon gjatë kohës që janë bërë sulmet. Pra gjatë kohës që janë bërë sulmet, gjitha këto fluturime, këto që shihni, këto janë fluturime të avionëve të NATO-s që bëjnë zbulimin strategjik. Po. Dhe këta janë avionë që kanë zbulim strategjik 250 deri 550 kilometra. Pra këta janë avionët. Avaksat. Avaksat. Që... Dhe këta avionë kanë fluturuar dje gjatë gjithë kohës që kanë qenë në ajër, gjatë gjithë kohës që dronët ukrainas kanë fluturuar nga Ukraina, kanë hyrë në territorin evropian, në këtë territorin e vendeve baltike dhe kanë goditur Shën Peterburgun në fund atje. Sipër. Sipër. Pra, fluturimi i tyre në të njëjtën kohë dhe i avionëve të NATO-s në të njëjtën kohë ka mbuluar fluturimin e dronëve, ka mbuluar fluturimin e dronëve ë kjo është Shën Peterburgu, pra ka po. mbuluar fluturimin e ky është një avion tjetër Avax që i përket Finla, Suedisë dhe ka fluturuar mbi territorin e Finlandës në kufi me Rusinë. Suedinë me Rusinë. Tej Gjatë gjithë kohës që dronët fluturonin, pra në momentin që fluturojnë dronët dhe në momentin që fluturojnë edhe një sasi e madhe avionëve, atëherë këta kanë mbuluar kalimin e dronëve ukrainas në territorin e NATO-s. Dhe jo vetëm që e kanë mbuluar, por edhe e kanë dirigjuar, sepse në momentin që këta janë ngritur, këta kanë arritur të kapin veprimtarinë e forcave kundërajrore, gjendjen e forcave kundërajrore të radarëve rusë, duke i mundësuar dronëve që të depërtojnë te kjo rrjeta të depërtojnë në këtë rrjetën dhe të godasin objektiva në Shën Peterburg. Pikërisht dje kur bëhej forumi, kur ka nisur forumi. Pra letra ka ardhur në dhe letra tërheq vëmendjen e asaj çfarë në realitet është. Dhe për këtë arsye kjo e bën të pamundshme Evropën si një pjesëmarrëse në këtë tavolinë për të zëvendësuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra është e pamundur që Evropa të zëvendësojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse është pjesëmarrëse totale në të gjitha këto lojëra që po bën. Po. Pavarësisht tentativës së saj për të zëvendësuar Amerikën në pra, jemi larg Dritan, jemi, jemi shumë larg asaj. Me që po vinë zgjedhjet në SHBA, thash mos Jo, jemi shumë larg asaj, jemi shumë larg asaj, nuk ka mundësi dhe për këtë arsye tashmë edhe vende të ndryshme Amerika, evropiane kanë filluar dhe hyjnë në bisedime direkt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çështje të ndryshme. Kështu që deri në nëntor po thua sinjalet janë larg. Ofensiva ruse vazhdon njëkohësisht dhe Shiko, nuk ka ofensivë, do të kemi një parasysh. Ai sistemi që paralajmëroi vazhdon lufta, aktualisht në të gjithë vijën e frontit rusët janë në avancim. Pra nuk po. ka tërheqje të forcave ruse, nuk ka humbje të territorit nga ana e Rusisë, po ka humbje të territorit nga ana e Ukrainës. Ka përqendrime diku diku të forcave për arsye të nevojave operacionale dhe taktike, por nuk po. është një ofensivë në, në konceptin e ofensivës, pra ka mbaruar koncepti i ofensivës aktualisht për shkak edhe të teknologjisë, për shkak edhe të zhvillimit të doktrinave luftarake dhe të teorive luftarake të reja, për shkak edhe të kapacitetit të intensitetit të madh të luftës dhe zbulimit elektronik të madh që ekziston, është e pamundur sot që pikërisht në Ukrainë të arrish të krijosh më ofensiva të mëdha si në konceptin siç kanë qenë ofensivat e mëdha dhe kjo do të kërkojë nevoja të mëdha për ndryshimin e doktrinave ushtarake, doktrinë të cilën NATO-ja dhe as vendet e tjera të NATO-s, të cilat bëjnë pjesë edhe neve, nuk e kemi marrë parasysh dhe nuk kemi ndryshuar asnjë doktrinë, asnjë taktikë luftarake, asnjë pra, vazhdojmë të operojmë me konceptin e doktrinave të vjetra dhe taktikave të vjetra ushtarake ku ti mund t'i grumbullosh një batalion në një vend, sot ti nuk mundesh të grumbullosh më shumë se 50 veta në asnjë vend, sepse kudo që ta grumbullosh të 50 vetësh, ai është i zbulueshëm sot, qoftë nga dronët, qoftë nga avionët, qoftë nga satelitët, dhe duke qenë se dronët sot kanë marrë një kapacitet të madh, por edhe artileria kundërajrore, edhe artileria tokësore ka marrë një kapacitet të madh dhe është rritur sasia, pra ka sot artileria që prodhojnë sot edhe amerikanët, edhe rusët kanë arritur që të shkojnë deri në 75 kilometra. Pra, ka qenë deri 45, 30, 50, tashmë shkon deri në 75 kilometra një artileri e thjeshtë, një top 152, një top 150, 155 shkon deri në 75 kilometra dhe plus që shkon deri në 75 kilometra, predhat kanë filluar prodhojnë predha inteligjente. Pra e lëshon predhën dhe predha mund edhe të devijojë, pra të ikë dhe të drejtojë të, të godasë objektivin. Pra një gjë e tillë ta pamundson ty grumbullimin e forcave dhe të pamundson bërjen e një ofensive në konceptin e vjetër. E qartë. Dritan, e, jo më kot sot, domethënë, kam lënë hapësirë në fakt e, për e, diskutuar rreth e, një fenomeni që po ndodh në Shqipëri që në fakt ka marrë vëmendjen e gjithë botës që janë protestat që shpërthyen për sa i përket asaj që planit dhe projektit të Jared Kushner dhe Ivanka Trump në në Zvërnec. Pash një koment tëndin në Facebook, do doja shumë një këndvështrim tëndin në raport me mënyrën si shikon ti këto këto protesta. Protesta është një organizim kolektiv për të shprehur një pakënaqësi në rrugë, duke qenë se atë pakënaqësi dhe atë shqetësim që ti ke, pushteti nuk ta ka marrë parasysh kur e ke shprehur në, në mënyra zyrtare në rrugët e përcaktuara zyrtarisht nga shteti. Ky është definicioni. Pra, ky është definicioni i protestës. Pra, duke qenë se shteti nuk të ka marrë parasysh kërkesat e tua, nuk të ka marrë parasysh, nuk ka do të dashur të të dëgjojë ty afare, ka marrë vendimet e veta, pra qeveria ka marrë vendimet e veta pa të pyetur, pa të marrë mendimin, pa asgjë, atëherë në moment ti je i detyruar të drejtohesh protestës që qeveria të dëgjojë protestën, sepse qeveria dëgjon protestën dhe nuk të dëgjon ty në rrugët zyrtare që e ka përcaktuar po. të dëgjesës. Çdo lloj proteste është e nevojshme, sidomos në vende si Ballkani, ku pushteti i gjatë automatikisht kthehet në autokraci. Dhe pushteti i gjatë në Shqipëri, në çfarëdo lloj pushteti që kalon, çfarëdo lloj qeverie që qëndron mbi 8 vjet në pushtet në Shqipëri, kthehet në autokraci. Nuk mund t'i ikësh kësaj. E pashmangshme. Sepse jemi një vend i vogël, ë kemi një eksperiencë autokratike, vazhdojmë dhe njerëzit, duke qenë se jemi vend i vogël, kemi interesa të ngushta dhe jo interesa të mëdha. Pra njerëzit janë të lidhur me interesa të ngushta të vogla, dhe jo nuk shohin gjerë. Pra unë shoh juve vini sot në pushtet, unë kam interes t'ju mbështes juve se unë do hy në punë, do fus në punë, do marr një leje toke, do marr një leje po, po. ndërtimi, do marr një interes. Pra, gjithnjë bëhet për interesa të ngushta dhe në rast se kjo bëhet për interesa të ngushta, krijohet një lloj varësie e besnikërisë në mënyrë të të ngushtë dhe unë ta jap këtë, ti më kërkon votën, unë ta jap ti më kërkon votën, po kjo nesër kjo ty të jep dhe duke qenë se ti duke marrë këtë votën time, duke marrë këtë mbështetjen time, duke marrë këtë besnikërinë time për shkak të interesit që unë kam pasur, këtë interesit të ngushtë, ti nesër këtë e shfrytëzon dhe i jep vetes të drejta më të mëdha, të cilat unë nuk mund t'i kundërshtoj për arsye se ti më ke dhënë diçka që ndoshta më takonte, por e kam marrë përpara se ta merrte dikush tjetër që takonte më përpara se unë. E qartë. Është një lloj skllavërie, Dritan. Pikërisht. Dhe në momentin që futemi në kjo të çon drejt një autokracie të pashmangshme. Prandaj çdo lloj qeverisje në Republikën e Shqipërisë që kalon mbi 8 vjet është autokratike dhe nuk duhet të qëndrojë më. Pra ne duhet të bëjmë me kushtetutë.